Koszynka. O, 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 juicy! O, me shotgun, po gjur! Juicy, po gjur, me shotgun! Jo, përshëndetje njerëz, dhe mirë se erdhët te një video i ri për gaming. Shipe, sot kena me lujt një luj që ka dal. Mui me thon ka dal shumë shpejt. Mui me thon që një javë dit. Wow, ku zhujti me armë, ku zhujti me shotgun. Tash keni me po shipe se çfarë luj është. O, është loja që mas shumë ti nga ju dhe me thon e keni pëlqyer dhe unë vetë personalisht e kom pëlqyer se o kon një luj që e ku mësua dhe vetën pa kem bo ma i men që në tru që shku mujtë dhe me thonë me bo me puzzle, me quiza për me kry lojan. Ka tolë të më... Ape gjujtën me shotgun. Kuku, kuku. Po du mi thënë ape të falem deri shumë që më keni përkro dhe që tu. U konë pak një ku që s'kom postu. Po u konë shkoku pak se nuk me bëni subscribe për atë qka s'kom postu. Kom vuj shumë dhe me thonë se... Kom pas stres mësa ina. Mi me thonë, nuk keni kalzu shumë dashuri për në mu. Ja, pëshosh, e vërtet, që gjysh gjujti me shotgun kjoj. Shqipe i rafthy me lojen Granny 3. On është loja Shqipe Majria e Granny. On është e treta, tash sa ka dollë Shqipe që një of dit. Ka dollë është një loj shumë e re. Jo që një of dit, mi me thonë që shumë shpejt. Dhe me thonë edhe me një Shqipe apesëni. Për pak dit Shqipe, për 3-4 dit Shqipe i ka morë mbi 50.000 playera, dhe me thonë lojtarë që e kanë instalu që t'loj. Para me nëni, për 3-4 dit 50.000 plus veta e kanë instalu që t'loj. Dhe me thonë unë jam i 51.000. A din Shqipe është një loj, ju e dini, as vetë nuk i ti, dhe me thonë që ishin e toj pop kukan të dytë, bure grue, kjo qifti romantik. Në thoj za dhe që ishpeshin edhe slendrina kuka. E pas kanë morë edhe këtë kuq kanë me veti. Se unë e bolë këta dyti këm posë në lozëm, tash edhe ajo slendrina kokë mja petë të një shpi që shpeshini. Edhe ky ploki koka të gjytë me shotgun tash, kuku. Edhe me shotgun, tash për janë i s'ka me gjyta. Shqipe që shenë të e po që të Granny 3, po këm qef bashkë me juve me këshurë se qysh e kanë bon. Okej, shkojna me lujt tip. If you jump something on the floor, Granny will come. Okej, këto i dina, në qëfse bjen nice and talk, dhe me thonë vjen gjyshja. If you see slendrina, look away. Okej, në qëfse e shes slendrina, ndosh me këty kryt. E diju në, që gjyshja, qysh piper lovoq, kës me zis po prit ka me mvro. If you are stuck in a bear trap, look at it and press the... Okej, në qëfse, okej, you can hide, ndosh më fshirë, dhe me thonë në për... Kauqa, edhe 5 dit i ki për me ik nga ke shpi. Okej, okay, mor të një shpi, ke shpia koka shumë e bukur. Aha. O, kamera, dikush pa më shikon. Kush ka me më shiku për pozat e gjyshit. Ose azoj gjyshit, ose azoj. O, o, dirom shel. Okej, okay, ku kam të këshyru në ki koka pak si film, si intro me kalzo lojen. O, kuja loj, po s'kan që t'kerrin këta pleqt. Që t'kerrin që t'fiqin e Mr. Binit. O, kushe ngrin t'i këto. Diku isho t'o popin kamerë edhe on t'o i bon që t'asenet. Shqipe, une nuk jem t'u hec, on t'u hec vet dhe me thonë playeri. Ko ka si film. A për me dit, pse po vjen kjo t'ke shpia? Pse po vjen t'e shpia huj? Kuku që t'lojnë e po s'kan bo shumë interesën, Shqipe. O, kjo floki, ej, apo më njebë mu kushjot. Ta ullon t'i jam, mos më proj, ooooh! Pse, plak, kuci, keq! Kuku plak, e ku ka bo dhe ma i keq? Për non që i pas ka bo dhe shotgun, edhe i që pa menu pe gjujka. Okej, okay, ku jam kështu mëre? Okej. Okay. Okej, okay, pas ka në shtin qelia, pas ka në bjull diku. Kje ku ka shumë manryshe sa aje Granny tjetër, ato jem konë në kauq, e shsa uzgjojshem nga kauqi. Këtu kokëm të kje dera, mirë po kje dera ku ka e mbyllët. Që kam i bon kësoj derës? A mos ma ka ndhon naj qëtë, qëtu diku? Jo. Sen s'kan, qa po vizlon që aty? Lockpick. O, kësi. Si që i qelin dyrt, pa qëls. Okej, aha. Hold to pick the lock. O, oh, po duka me moj qëty, pat me kësi, po duka mi hop dyrët. Ku, sa e ki që pos ka më konë. O, oh, zët, pos ka më konë shumë e frikshme. Shqipe, këtu tash du t'na me pos shumë kujdes, sa është edhe slendrina. O! Oh! Që a thash, a thash. A thash se që tu ke aja, që.
Oh, qysh mërë slendrina plus ata pleçt. Oh, hello there, qa po bërë. Kuku, edhe mu po s'ka me më qitë që kjusen i njejt, po s'ka mu po skelet. Hej, a mu nëshme më tregu qysh mu i me i kovdo nga kjo shpijune. Mas poj se më të ditune, zoti mi dhasht men, nuk e dit qysh ku morë të kjo shpija, nuk e dit pse erdha. A mu peshe se edhe ty, okej, a bën me ta qeli edhe ty, po. Ajde ta qelim ta pështem që skeletin, edhe pse kjo po s'ka cuf, po s'ka ngordh. Okej, skelet, po më vjen kesh se jem pak vojnë për me qëpëtu ty edhe ku ke shkrin. Garant po s'ka shkrin gruja se... Mason të ordhë mëra granija se... Granija... OOOH! Slendrina! Ah, kja pa dal, kja është si atë... Që kja slendrina u bon si... Si ato femnat me trup të mirë që pëqesin non-stop në Instagram. Dhe me thonë... Oh, që e në këta sene? I need a padlock key. Huh. Qa unë kjo sen mërë vlo. Seems to be some kind of pedestal. Huh. Që tu po duk mina me ordë në fund. Po që kjo sen e që tu po duka me hop. Padlock key. Kuku, shipe. Këtë loj shipe unë vesh për kam qëtë pak mjau kalzu se qysh do këtë ki granny. Nuk e kam mendën për me kry se. Ski shans me kry të qëtë granny. Kjo është dhe me thonë sa ka do loja. Në dhe nuk mund t'a ullon ti me kry këtë lojen me njerë. Mu ishëm bile vetëm mja u kalzu pak lojen se që shumë adi se une nuk i kam ide në vlo. Wow, far shpi. Oh. Wow, që tu po mu i ke mu fshi, ha? Shipe, a blot, pale sa thëni ju, a lot që tutën e poska ta ullon ti. Po, këtu e kanë bua dhe matë frishme e kanë bua këtë lojen. Okej. Okay. A bën mu fshi që tu? Oh, go! Kush që u bo? Slendrina më ka myt. Edhe slendrina po të myt ka këtu, ha? Une, okej, okay, apet ash piqa ty po është më ka qit. Okej, okay, apet po duka më doga që, apet po duka më ja bo me këtë. Okej, okay, që tu pak e paskan... Jo, nuk po muj me thonë e paskan dhej se sa në feeling i lojës. Nuk muj me thonë, kur gjoha mu shipej në toj posë e sa e frikshmon kjo lojë. Papi, halot. Okej, okay, mos të bëjna i gore. Që edhe këtu zartë duhet me qil. Jo, këtu ku ka hozër. Okej, okay, tina pet që tu ku kem porës. Edhe ta këshujemi ta kolme pak TV-n që tu të relaxona. Po leje mërë fa relaximi. Okej, okay, ta këshujemi apë muj mu fshi. Okej, okay. Mu i këmi më fshirë mirë, vesh doshna me ditë sigurët me bun. Slendrina këtu, po të mytë ka mëre skokat si të verzioni vetat. Qonë kësen? Shotgun ammo, ooo! Oh. Kuku gjodh kjo shpi. Oh, po mu i ki për jasht me dollë! Holy fuck! Ooo! Oh, ooo! Oh, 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 ej, ej! Pse s'pe këthen krytë mëre? Uo, zot! O, gjyshja. Gjyshja që aja ke pasha zotin, gjyshja. Ata orte une a më kapo, a? Zbese që më kapo, se une jem të fshim askerët. Ta mën, si të më shë, ku alo ma e bukur ku ka bo? Qfar ftyr, kuku! Sa e bukur ku ka bo të grani treshi? O, plok janina! Zot, ku me shku! O, të dytë. Okej, okay, shipe, këtu mirë koka që për mu i keme dal jashtë. Qonë kësen? Stone. Gurë. Që akon me bomë mërune me gurë. Okej, okay, okej. Okay, I need a shed key. Kuku gjithë këta qilësa. On, shipe, e vërtit që... Oh, slendrina. Shipe, slendrina nuk për mu i keme këthy krytë. Kur për dirka slendrina që shtu për duka ti me ecë drejtë. Me mojt, nuk po mu i ke me këthy kamerën. Kur për shika slendrina, vesh po mu i ke me ecë. Kështu që kur për shika slendrina, vesh po duka me ecë edhe mu fshetin zit. Kuku e paskan boha lo ma të mershme, pasha zutin. Okej, okay, këtu du të me vun po stonin, apo shalqinin. Okej, okay, qonë kësen edhe këtu du të mu kon gurë. Stone, që. Okej, okay, a mu i piqeni? Okej, okay, kena orë në kuzhin. Shipe, jeni të i po se po më qesin shumë fishek. Shotgunit, kështu që na do të me gjithë një shotgun.
Që apo e slendrina. Kjo në slendrina, abe, nunën ja. A bën me përgjit. Me përgjit, me skuq. Se po skuq. Vez qenit. Ku ko me qenit vez. Vez të qurës. A ka qura vez mër. Kërkush s'po vinka, okej. Qonk, qonk kësen. A mu i menj që tu, a? Uoo, po mu i ka mu fshe që tu, shipe. Që tu s'ka birë në unë, a ku shumë zer. Po qko, që kje shaja kuqës e. Qko u bu mër. Qko u... Jo, jo, mas. Qko u bu mër. Kuku, qka kuka slendrina. Slendrina shipe kukan që Granny Trashin shumë e keqe, se nuk po mu i keme këthy kryt, aden. Ok, shipe, po kam qef me përvu që ton. Dhe me thonë, kur pe shtyp ke, kuj kuka si lift, si ashenësër, atë po qoj ka diku në kulëm, as diku. Ok, para se me shku shipe në kulëm, po kam qef me kontrolu edhe njerë venin, mos po mjopin, naj, shotgun. Ok, që honë këtu? Shipe, as vet nuk e di. Shipe as vet nuk e di, nuk e kumsu alo këtë shpinë se ka me shkua, në pasha zotin. Mas ma mërë në pëtë modhe se jam filestar, mu një... Oh, fshiu, as po mu i mu fshi, s'po mu... Okej, o ku, sa keqe ku ka slendrina rëpt, rëpt e budalicës. Okej, njerë shipe po kam qef. A mu i mërë vlo me gjithë një shotgun diku. Qonë kisen fuse. Më zot me shku nalt mërë me gjith. Kush më ka po, kush më ka... Oh, gjyshi! Oh, me shotgun po gjur! Gjyshi po gjur me shotgun! Oh, gjyshi me shotgun po gjur, pasha lojnë! A më nërmal kjo pëdall? O, plak, nale dorën, o pëdall, nale dorën. Okej, typi liftit, ashenësorit, ajde bebe! Typi liftit, oh, më qa ma shpet për vejtë se për vjena. Plak, jo të orën, më qa ma shpet për pjetë! Mos o të orën mërë pinalt lifti, jo. O të orën pinalt, ta? O, lifti ku ka të orën pinalt. Këtë në zonë. Unë të menu se që kje që tu kisë ku ka lifti, që e lifti erë. Qëfar ashenësori, që onë kësen mërë. Mu i me thonë shipe e përgzej këtë developer, se pas ka bon një loj shumë të fort, ta, pa shas zote. Hajde përshkojna me ashenësër për pjetë. Para mena me bo me mdol gjyshja që tu. Isho lasu mdel. Kuku, qëfar shpije, bukur, okej. Që aty ku ka kuzhina, që tu ku ka... Që onë më kje ka rik. Okej, s'pa shkoj ka ma shumë ashenësori për pjetë. Ku i jam mërë këtu? Ku? Ku e nona jeme? Oh! Mose përkun mërë se po vjen? Shipe, alo nuk ja kumë sukë soj lojës, se nga vinë ata. Për shemol gjyshja dhe ploki. Okej. Kje ka rika... Skoka, nuk e di për shkon kje ka rika. Nuk e di shipe... Qka muj me bon në qito? Halo, se kam i din shipet e mija. Muj me thonë se qitu nalë për duka me kësy qito në tavëlina. Apo? Po, po. O, më ka po dikush. O, gjyshi! O, me shotgun po gjur! Pa shalojnë me shotgun! O! O, shit, me shotgun gjyshi po gjur! A jener... O, ho, ho! O, shit! Kuku ploki, spenol ka durën, pasha zotin. Spenol ka durën ploki, po une ula kryt mërën tavullin qysh mujte me mgjujt. Muj me thonë, për një men i loj shumë interesant, po edhe frikshme shipe, se si ja ku mësua lo vendet. Kush më ka po? Oh, gjyshja! Interesant për shipe pse kje gjyshja, i ma shpit këtu. Ah, mshilja derin gjyshja, se kje nuk dim mi qel dyrët, kje divesh me hunger mut, se on është budalic. Bjerë liftin, ma shpit, bjerë liftin! O, shit derit, vjen lifti! Ma shpet! Okej, që ako këtu? A barrel full of water. Okej. Hajde mërë ma shpet! O, lifti! Ma shpet, lifti! A, lifti erë! A mu i me rajnë që tu po! O, slendrina! O, në unë një... A! Kua, ma shpet liftit futja! A! Futja liftit! A mu i me i gjysh jam rajna? Oh, zët pështova, pasha zotin, kuko qa kuka. Okej, oh, që gjyshi,
Kukonome që atë ku ka të mprit, ku me shku mërë vlo. Shqipe, jeni të e po, qëfar luj, shumë e frishme, po shë zotin. Okej, që tu përduka me dol, që gjyshi. Nuk jem të di shqipe, halo, qa me bon, po shë zotin. Oh, zot, okej, që tu. Vesht jam shili dirën. Që këtu ku pëkshur kanë këta. I need firewood. Na duhet një drun. Që drunin shqipe e mojnë men e kumpo diku në Balkan. E kumpo në Balkan, po qysh drejt që në me shku në Balkan? Që aty është esenë sa qysh me shku në Balkan? Ku, ku gjithë kjo ven? A mu i mjelë shu uin? Më zbën zonë, se... Qonë kisen? I need this... Ku ku gjithë këta sene po duen. I need the safe key. A ne, këne, shumë sene po duen. Lejmë jenë vesh po kom qef me këshyrë zë vëllës. No, gjyshe. Të dua shumë, ti e dish besu në të dua shumë ty. Qype, sa i kegje? Mos! shit, i qëllë asë më del gjyshi. Mos! No, të dytë më ka ndonë. Ka me mujtë me ikune, s'kom shonsë mi te kalu të dyve mja u menën. Kuku, man. Për mu më shpëton, vetëm me gjithë një shotgun. Edhe, e di një qaj bëju në këtyne me shotgun. Po, s'po ka shonsë ku me gjithë shotgunin. Që tu me mujtë, dhe me thonë tu t'me prunë aton. Rosh po. Krokodili, krokodili. Krokodili. La Coste. What the fuck, fan fan kullo, La Coste. La Coste jam ka ungër, fuck. Se shqipe se mund ju me tentimin e por me kry këtë loj. Se është nështë ko ekspert. Ose po të me thonë që ju nuk i një ekspert. A ju një loqka, ju i një ekspert a mirë po. Si fillim nuk... Oh! Si fillim nuk mundi dhe me thonë me kuptu vendet. Se... Qy. Se nuk po muja asune mi dit vendet shqipe. Nuk jem të i dit ku jenë sendet. Ku anë që kiqi, ku anë shotgoni, ku anë... Shumë sene ka. Qyra peshe, këtu si më konë halo. Qa me bon këtu? Që shtrati? Mu fshi. Që kur gjon nuk pëjopi në përkësi fjoka? What the fuck, man? Që që ka këtu? I need a weapon key. Okej, që tu ku ka arma, vesh për navy një qelc. Okej, piano. Okej, jam uj miro pianos. Ja valla s'pibi pianos, se... Si jam... Okej. Gjyshi! Gjyshi akinina. Shit, të dytë burë e grue. Njerëzit ma buta. Ku ku marrë, këtu marrë, që onë kësen që shkollat. A mu shpishku për pjeta? Farë shkollë, që kanë këta shkollët kështu mërë? Që kanë këta shkollët kështu mërë si në dë lokalën në Kosovë që jenë shkollët që shto përmeshku përpjet? Ku ku mërë kështu? Po shallojnë, ku ku mërë? Qonë kjo ven? Në kulm ku mërë dha? Wow! Të gjyshi asë një herë, të asë një vend i gjyshës nuk u mujtë. Okej, në kulm ku mërë! Ja, që tu s'pas ka birnone në kulm, kush pëm dzin ka mu. Vesh gjyshin të ma fut me lovat, shpia dinal. Okej, që tu shqipe e kumpo diku një farcop drunit, po nuk e kam i den të cila on. Okej, po mu i kje edhe piqitu dhe me thonë me kësui, jo, këto e në akon. Po, on shte vislu edhe një sen që aty. Po, se kjena, që plume, ky plume, zora mër. Që jo bërë s'pole, mja morë, që onë kësen? Që jo bërë s'pole, po, a bën me ditë vishë që onë kësen, qelë cëkuk, a? Haha, farë ftyrë. Unë shumë me shku ka dole që një, na? Ka dole vesh, ka dole se po fshisë, është ta ullante, po bon shë copa, si lupë, po bish pusht. A myto me ro pusht? Jo, okej. A myto ma pet me kësy? Kse mërë mutë, mërë kse mërë mutë, pëse s'po kësem pusht? Okej, s'po mytë ke. Qetë drungni. Qetë drungni. Okej, plengë. Qe shipe, e mora këtë drosën, që shi thashë? Apo fosni, apo qa mi thonë. Qysh be pi atje nalt pi kulmit kseva të kati dytë su myta e. Pi qaty poshtë o myta. Edhe nalësia ma e vogël ke. Qe. He, qas pëm nja, qe kjo titri. Qyre kjo titri, farë sy si haski. Dinamit! No fucking dinamit, mos pa fut dinamitin kjarin tem. Mos dinamit se si pëlqej, ira baruti vjen, mos. Po dhe këta dytë janë mytë.
E kam myrë të dhe vetin. Qysh, ma kanë qitë më dinamitin edhe kanë mytë këta dhe vitin e vetë. Okej, aaa. Shqipe, shumë interesant. E kanë qitë dinamitin për me mytë mungë që që edhe këta bonë me dronësje. E po, Shqipe, se sa pëm dejnë mu, edhe gjyshja, edhe gjyshja. Kjes lendrin në fort nuk pëm dëzë, se nësë të pëm dejnë. Ndërsa gjyshi, asë kënë nuk ka dorë, se nashta që si këmë shku shumë të vizitë. Po vesh për të me dhoshe, për falendojnë shumë që e geni shu qitë videon që su ka pëlqy Shqipe Granny 3 që e po s'kanë bon këtan që su ka pëlqy. Më kalzani mu edhe kalzani edhe kitë producentit për nojt me një like. Qëse ju e po një like e shë edhe aj të umë në të me thonë YouTube që e kumbo i pari për shqiptarve mu i me thonë. Këtë loj Granny 3 Shqipe bëni një me njerë like këtë video. Komentëni ajo ka pëlqy më sarën e që është maj modhja. Bëni një subscribe Shqipe nuk ju kushtë në kur gjon. Dhe video në rao, së vesh për të me thonë ju pafshë sama, buku ju pafshë gjithë mund të pësqesh. Sot ju rrit juve, jarruj gjithashtu dhe familinë e juj. Miru pafshim, shemi shumë shpejt në videon ku kom e bon Granny 3 dhe kina me kry lojen. Dhe atëher ju përshëndes edhe ju dua shumë. Miru pafshim.